për ndryshimin e mandatit të OSB-s në Shqipëri ka pasur disa herë ndryshime, sepse siç dihet mandati fillestar ka qenë që në vitin 1997 dhe Shqipëria 2003-shit kur u bë rishikimi i parë i mandatit nuk ishte 97-s, Shqipëria 2005-s kur u bë hera dytë ndryshimi mandatit nuk ishte Shqipëria 97-s dhe edhe ne edhe OSB-ja dhe prezenca këtu me cilin kemi një komunikim normal pune është dakord që OSB-ja të jetë më efektive për të çuar më përpara sfidat që ka Shqipëria. Nuk është detyrë e ministrit që të përcaktojë mandatin e OSB-s, është një proces konsultimi ku buxheti që i alokohet prezencës të OSB-s në Shqipëri diskutohet me autoritetet shqiptare, në rastin fjalë me Ministrinë e Punëve të Jashtme, siç bën Këshilli i Evropës, siç bëjnë gjitha organizatat ndërkombëtare. Nuk e di pse e keni marrë këtë çështje me një interes që në fakt nuk ka pse ta ketë.